E filloj me një histori në Itali, të cilën ma sugjeroi shikusja më besnike dritare, sepse është nga të parat, sepse në ndjek gjithmonë, sepse Stirolapsin që e më ka dhuruar, unë kam vite që e mbaj me vete. Dhe prandaj, çdo propozimi Lidare Xhepa është pa tjetër i bërë për ne. Është ajo që më sugjeroi Ariana Salimosaj, një kandidate në këshillin bashkiak të Pratos në Itali. Ariana, mirë se erdha. Faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi, Ariana, je shumë e vogël. Sa vjeç je? Jam 21 vjeçare. Sa e ke lindur në Itali apo në Shqipëri? Po, kam lindur në Itali, po kam shumë lidhje me shtetin tonë. Domethënë, nga i kam prindrit, nga cili qytet? Nga Durrësi. Nga Durrësi. Nga ana mamit janë nga Durrësi, domethënë nga Ermati, një fshatër i Durrësit, ndërsa nga ana babit kanë qenë me origjinë nga Kosova dhe kanë jetuar në Rashbull. Në Rashbull? Në Durrës. Dhe janë njohur aty bashk. Dhe kanë ikur. Janë njohur në Shqipëri, po. Ti ku linde, në çfarë qyteti, në çfarë vendi? Kam lindur këtu në Prato, vendi ku jam dhe kandiduar. Ti linde në Prato, u regjistrove, u bëre votuese. Ke votuar ti në njerë? Kam votuar për herën e parë vjetë, kur kanë qenë politikat, ato, dhe më thëmë për... Për gjithme. Do më thëmë, për herë të parë votove 20 vjeqë, dhe kur u bërë insenji, me ndove që pëse të mos votojnë për mua. Po, normal, sepse, dhe më thëmë, unë kam qenë në politikë që nga 4 vjetë, kështu që kam pas dhe një formim dhe një komunitet me mua, që është Gjovani Demokrati, që është rinje e partizë demokratike, që këtej është Majta. Dhe, dhe më thënë, ka qenë një mendim që kemi bërë së bashku, sepse këtu në Itali, dhe më thënë, këtu në Prato, mësë shumë të ku jetoj, unë jemi me, dhe më thënë, 25% e populatës është me në shtetësi jo italiane. Kështu që jemi shumë, shumë të rëndësishëm si komunitet. Dhe kështu që mendimi që kemi bërë me Gjovani Demokrati, që është rinia, si përthoja pak më pare, e partizë demokratike, ka qenë edhe i që të reprezentojme dhe ata njerëzit që nuk kanë mënyrë që tjenë të reprezentuar këtu në qytetin tonë. Kështu që ti tani i ofruar të bësh zëri i atyre që nuk kanë zë, pra i komuniteteve cilat janë të ardhur në Itali, dhe kërkojnë tani të kenë zërin e tyre, dhe ato mund të identifikohen me zërin e një vajze nga Shqipëria. Një vajze, nuk mund të them nga Shqipëria, një vajze shqiptare, se ti je një vajzë nga Italia në fakt. Po. Ti nuk je, apo je një vajzë nga Durrësi, çfarë je ti në thelb? Unë jam pak të dyja, dhe në thënë, si po thëmë e pare, jam shumë lidhur edhe me shtetin tonë, kështu që jam përqen të definohem italo-shqiptare, si definohem i gjithë komuniteti jo. Italo-shqiptare, po, kjo është me e duhura, një vajzë italo-shqiptare. Edhe pse duhet të krenohesh me Durrësin, Durrësi është qyteti i vajzave jashtëzakonisht të zgjuar, i djemve jashtëzakonisht të zhvilluar, dhe kam për shtypjen, unë vetë e kam djerë këtë, lidhjen me Durrësin, edhe pse s'kam asnjë lidhje reale, nga që librat e mi shiten pa fund në Durrës, lexohen pa fund në Durrës, dhe mua më ftojnë gjithmonë në Aleksandër Mojsiu që të flasim për këtë, dhe kam menduar çfarë vajzash dhe djem fantastika ky qytet. Kështu që krenohu dhe për Durrësin. Është një qytet që ka shumë histori. Ka shumë histori. Por Prato gjithashtu është një... Qëfar si është Prato? Mund të më flasër pak më shumë për komunitetin të e atje, për Praton, për vëndin e punës të prinderve të tu, për vetën tënda në Prato? Po, pa tjetër. Do më thëmë, Prato është një qytet që ka tek 200.000 abitantë, do më thëmë, njerës rezident në komunën. Dhe është një qytet, do më thëmë, që ka edhe shumë multikulturalitet, nëse duhet në Shqipë. Po, e thëmë shumë e. Është një vend në të cilin prindrit tanë kanë gjetur një punësim që është me mësë shumëti me tekstilen që është me copat, sepse është një vend që ka një histori rigenerimit të copave. Pra të është një vend dhe që ka shumë historit vetën, shumë të rëndësishme, për është edhe një vend që po kërkon që të ketë një historit ndryshme, që është ajo e gjeneratave dyta, që është ajo e njerëzve që kanë migruar këtu në Prato, që dëmë thënë, si po thënë me para, janë duke kërkuar që të gjenë një zë në politikë, për dhe që kanë kontribuar shumë për kulturën që është formuar këtu në Prato. është një qytet në cilin kemi, dhe më thënë, për ne në Shqipërin do është edhe normalet kemi një kishë dhe një gjami. Për këtu në Italia është pak më ndryshe, dhe është një vend në cilin gjithë do t'jenë të pranuar. Ka në Prato kishë ortodokse dhe gjami për muslimanët? Po, po. Ka,
është hapur domethënë me kërkesën tuaj, me kërkesën e besimtarëve. Me kërkesën e komunitetit musliman patjetër. Edhe duke qenë që është një vend i administruar nga e majtësh dhe thjesht domethënë kanë qenë disa debate domethënë nga dy anët, por pra ato është një vend i atill, domethënë është një vend që pranon gjithçka dhe që mendon domethënë që qyteti është i përbërë nga popullata, nga njerëz që kanë origjina të ndryshme, kështu që pse mos t'i japim gjithve vendin e vet, por jo veç nga pjesa e besës, domethënë besimeve, po edhe gjuhës besoj. Kulturës, domethënë pikërisht kulturës, që është pjesa më importante. Po, e drejtë, sepse ne herë pas here krenohemi që okej, shqiptarët kanë xhamin e tyre, kanë kishën e tyre, por kjo ka të bëjë me besimin, por jo me kulturën reale, kulturën e gjuhës, mbrojtjen e edhe prezantimin, paraqitjen tënde. Si bëhet? Për shembull, ti ke mundur të mësosh shqip në Prato? Ti ke një klasë shqip? Unë kam mësuar shqip në shtëpi sepse kemi folur gjithmonë gjuhën shqipe. Tani ndoshta nuk e di ai flas shumë mirë, por sepse jam mësuar domethënë edhe të flas me njerëz italian nga shkolla dhe politika, por prapë domethënë shtëpia kemi përdorur për herë. Por ajo që themi dhe ne këtu në Prato është që nuk kemi mundësinë në vende tjera që të fitet gjuha jonë. Për shembull, janë institutet, shkollat e mesme në cilat mësohet gjuha anglisht, mësohet gjuha franceze, mësohet gjuha spanjolle, pse mos mësohet edhe gjuha kineze ose shqipe. Në fakt është një nga ato pritshmëritë që kemi ne nga qyteti jonë, sepse ne jemi, si po thoja edhe më parë, dhe kjo është një nga gjërat më thelmërore, domethënë të mendimit tonë është që ne jemi këtu prezente dhe duhet edhe të dëgjohemi, kështu që për shembull edhe kjo pjesa e gjuhës është shumë importante. Po, që kuptosh pa tjetër, me këtë buzëqeshjen fantastike që ke, me ëmbëlsinë e syve, ti kuptohesh në zofja shqip që thua e dashur. Ari, se kështu të njojnë, Ari. Po, dhe më thënë, ka qenë edhe një zjedhje, Ari, ka qenë edhe një zjedhje për faktin... Për të shkurtuar, për të shqipuar më mirë. Po, për të shkurtuar që t'ishte me thjeshtë edhe për njerëzit në një farë moshe italian që ndoshta mund të gabonin një shkranje dhe mos të me vinë të vota. Po, se Ariana, anë e jo, to ishte më e vështirë. Po, është Ari. Ari. Dhe pa tjetër që ti kuptohesh, po unë jam e sigur që në qoftë ti do bëhe shqipen falzotit, ose më falë se thash falëzotit, po nga që folëm për besimet, po fatë mirësisht familia kam ruajtur Shqipe në shtëpi dhe ti këtë gjuar Shqip gjithë kohës, por sa mirë si kur shkoj edhe në një shkollë Shqipe. Dhe atë që zbërë do të për vetën, unë jam e sigurt që do të kërkosh për të tjera vajzat të vogla dhe djemë të vegjel që të kenë mundësi të shkojnë në shkollë Shqipe në Prato, të hapen klasat e Shqipes. Mësuesit që kanë ikur nga Shqipëria dhe punojnë me tekstilet në Prato, të punojnë për sërim mësuese dhe të japin shqipen dhe të paguhen nga shteti italian. Kjo është arritja në fakt, që është një arritje madhe. Duke ruajtur gjuhën, duke folur shqipen në shkëlqyer, ne do ndihmojmë që gjuha jonë të mos shuhet kurrë, sepse do të flitet jo vetëm në shtetet si Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Kosova, por edhe në Itali, Greqi, Zvicër, Amerikë, Gjermani, kudo që ne jemi shpërndar. Kështu që uroj ta kesh një pikë të programit. Është shumë saktë dhe në fakt është një nga pikat e programit të rinis të Partisë Demokratike. Kjo pjesë e gjuhës është shumë e rëndësishme sepse gjuha është një nga gjërat më themelore të komunitetit, kështu që pse mos të përhapet në një vend ku është një përqindje njerëz që kanë origjina shqiptare dhe jo qytadinancën, kështu që ata që kanë veç origjina por kanë atë në shtetësinë italiane nuk janë të numëruar. 25% e popullatës është me njerëz që nuk kanë në shtetësinë dhe nga këy 25% janë 7% shqiptar, kështu që jemi komuniteti i dytë më i madh këtu në Prato. Dhe është shumë e rëndësishme që edhe nga Prato të fillojë diçka për gjithë Italinë, që të jemi si shembull, sepse ne e përjetojmë këtë gjë në mënyrë shumë direkte dhe do të jemi si shembull duke qenë që po thoja që kemi, domethënë këtë përqindje të madhe që kemi këtë përjetesë kaq të direkte. Mos u shqetëso fare, ne po flasim bashkë për një komunitet shqiptar o italian, kur s'të vjen shqip thuaj italisht. Mos u shqetëso. Nuk e dëmtojmë gjuhën, përkundrazi. E ndihmojmë gjuhën duke shkëmbyer fjalën në të dyja gjuhë tani. Kështu që e dashur Ari, kara Ari, nëse ty, se non ti viene in albanese, dimelo in italiano. Grazie. Perché
Quelli che saranno lì a darti il voto saranno italo-albanesi e non solo, ma noi stiamo parlando ora a quelli che sono italo-albanesi e hanno la possibilità di votarti. Parla benissimo, comunque, complimenti. Grazie. Atere dashur, ata që do të votojnë, janë, ti i kërkon votën shqiptarëve, i kërkon votën italianëve, i kërkon votën të gjithë. Cili është komuniteti parë më i madh? Komuniteti parë më i madh në origjinë stranjere është kinez. Kinezët janë? Aha, pastaj shqiptare. Një qytet shumë i njohur sepse është edhe një vend që quhet Chinatown, që është, domethënë, janë gjithë vendet ku më ngren me origjinë kineze, kështu që. Po shqiptarët çfarë bëjnë më shumë në Prato? Shqiptarët më shumë, domethënë, ka shumë njerëz që kam njohur që kanë marrë atë, domethënë, kanë pas ndonjë punë në Shqipëri dhe në Itali kanë kërkuar që ta bëjmë prapë, për shembull, kam në New York kur kam qenë me vogël mësuese, edhe në shkollë të mesme disa mësuese, por unë mendoj që pjesa e studimeve në Shqipëri që, domethënë, për ata njerëz që kanë studiuar në Shqipëri dhe që vinë në Itali dhe duan të sfruktojnë, le të themi, atë që kanë studiuar, është pak jo edhe aq direkt, domethënë, nuk është edhe aq thjesht që ti përdorim ato mësimet dhe laurën, atë domethënë, si thotë në... Po, është drejt, nuk mund të përdorësh diplomat e Shqipërisë. Duhet të rinjihen aty. Pastaj, po, kam ndodhur në fakt me njerëz të afërt, të cilët i kanë njohur diplomat, por kam parë që ndërkohë puna që ju ofroi ishte me pak të ulët dhe ata janë rikthyer punëve të tjera që bënin që kishin pak më të lartë. Dhe ky është problem. Atë doja të thoja që është problematika kjo pjesë sepse domethënë nuk është që nuk kemi ato aftësit që të bëjmë puna pak më të duhura për atë që kemi studuar, por shpesh nuk janë të njohura ato diplomat që kemi marrë në Shqipëri, kështu që kanë marrë sepse unë po studioj këtu, por nuk janë të njohura, kështu që shpesh herë janë njerëz dhe që gjenden të bëjnë punë që nuk i përkasin studimeve që kanë bërë. Kështu që ti në programin tënd praktikisht ke futur gjëra që shikojnë që ndodhin dhe premton që t'i japësh një dorë, mbase nuk zgjidhen, po të paktën të gjejnë një zë. Po, është vërtet se kur kam njohur, domethënë, unë po thoja kam 4 vite që merrem me politikë këtu në Itali sepse kam qenë reprezentant të institutit, reprezentant e studentëve këtu në një shkollë në Prato. Dhe nga atëherë domethënë kam pas pak këtë pasion që problematikat që ndjeja unë si personale të gjenin dhe një vend në, si të themi, në politikë dhe që kishin një projekt për të ardhmen. Kështu që domethënë kam fillu të merrem me politikë me Giovani Demokratici, si po thoja, dhe në këtë kohë domethënë duke qenë se jam marrë edhe me shkollën, nuk kam patur shumë kohë që të dedikohem dhe aq shumë. Dhe në vitin e fundit që është bërë sekretar djalit që ka qenë edhe me mua reprezentant të instituto, kemi fillu një projekt të ri. Dhe në këtë muaj projekti i ri po merret dhe me komunitetin shqiptar. Mua më ka ardhë keqë, dhe më thënë që jemi kontaktuar kështu në fund fare, kur kanë qenë edhe pjesa e fushatës elektorale, po shikoj një komunitet shumë të knaqër që të ketë një zë, edhe që ky zër tjetë i një gjeneratë e dytë, dhe më thënë një vajzë që ka lindur në Itali, edhe që të ketë mundësin që të flasi për ata, sepse ata janë njerëz që me gjithmen kanë atë frymëzimin pozitiv edhe për politikën, por që në këtë kohë, domethënë edhe për pjesën e votës, nëse jeton në Itali për shumë vite dhe nuk ke në shtetësinë, nuk ke mundësinë që të votosh, kështu që nuk ke mundësinë si të bësh që zëri jot të dëgjohet. Edhe këto njerëz kam njohur këtë ditë, edhe është një gjë shumë e rëndësishme që ta ndryshojmë këtë pjesën, domethënë nga Prato ne nuk mund të bëjmë kush e di çfarë, po një gjë që kemi dëshirë të bëjmë është që të japim njerëzve që jetojnë në Prato nga shumë vite ose që kanë lindur në Prato, edhe që kanë një kulturë, domethënë edhe italiane, është që të japim një cittadinanza onoraria, është këtu, është një farë në shtetësie nderi që nuk t'jep ato drejtat që do kishe të kesh në shtetësinë e vërtet, por që na bëjë të ndjemi një komunitet pak më i madh, që t'jemi edhe ne pjesë e komunitetit të Pratos. Edhe kjo është një nga ato propozimet që kemi ndërmend të bëjmë me këtë fushatë elektorale dhe pastaj nëse do kemi mundësinë edhe më vërtej.